se vini në friend zone dhe këtë të mërkur, e mërkur. E mërkur është pjesa. Mirë. Okej, që nga më brenda kalendarit, sepse ke parasysh jam herët. Aty e brenda, s'ke çam. Zgjohem herët në mëngjes ardhit dhe harroj çfarë ditë është, sa është data, ke parasysh kur je zhytur në punë, që nuk e kupton se sa shpejt kalon koha. Po, zgjohem në mëngjes me afshin tënd. Po, po, edhe siç po thoja mërkur, sot ai mes javës, mes i ardhas këtij ose ndej fundjava shumë pranë. Ke vërtet një plan për fundjavën një? Po, dale, vi një herë prem. Po, se fillon tani rezervimet, ku do të shkosh? Jo, unë jam spontan. Ha, jam spontan. Jam spontan nga natyra, pam bam direkt. Po, si të hotel, se për shkakun trafiku. Trafiku për shkakun nga Tirana për në Korçë, po në Pogradec fillon qytetin. Qytetin. Po. Po, nisem që sonde unë, nesër pos më pat emision deri se jam në Korçë, pak. Po mirë. Si çdo ditë në program do kemi të rëndë më të fundit nga bota e showbizit, ka patur shumë lajme që kanë bërë buj për gjatë orëve të fundit, do t'i komentojmë pas pak në program, ndërkohë që kemi sot Ardin. Absolutisht. Po teknologji në hapësirën e dedikuar virtuale Friends App, megjithatë, muzika e mirë nuk mungon asnjëherë tjetër. Ha një moment. Më falë se kur dëgjoj fjalën hapësirë, më duket se kur do nisemi dhe ne nga momenti në moment nga programi, sepse kohët të fundit po flitet ai shumë për hapësirën, edhe për mundësinë për të shkuar në hapësirë, saqë edhe ne si shtet shumë shpejt do të kemi Si quhet? Orbita tona? Jo orbita tona, Lisa, do të kemi satelitët tanë në orbit, orbita një është e përbashkët për gjithë, por gjithsesi pak rëndësi ka kjo. Ne do flasim sot për universin, Lisa, sepse Universiteti Harvardit ka nxjerrë një teori që universi mund të jetë i krijuar në mënyrë teknologjike nga një qenie ose një, le të themi kështu, civilizim akoma dhe më shumë i përparuar se ne. Pak do të thonë që nuk kemi asnjë që ekzistojmë, domethënë nuk ekzistojmë ne. Elon Musk e beson atë gjë. Ne jemi thjesht robot, apo ku diun se ç'a. Të lutem shumë, Elon Musk e beson atë gjë dhe neve qeveria jon po bashkunon me Elon Musk për këtë pjesë do të çojmë satelitët direkte në hapësirë në orbit, tak e tha kryeministri Edi Rama vetëm pak minuta më parë. Por gjithsesi, për të folur pak më shumë për tërheqjet e showbizit dhe për hapësirën, gjithsesi kemi kohë. Muzika e mirë është ajo që do të ndalim në këtë moment dhe do të vinë një nga ato bashkëpunimet që në momentin e parë që kur u publikua ishin ato dy motra të cilat i prisnin me aq shumë vrull që të bënin një këngë së bashku dhe na e solën. Era i strefi dhe Nora i strefi, nuk e di. E pap, e pap, e pap, e pap. Kjo lëvizja do më thënë e Norës edhe Erës. Do më thënë më ngelli fiksim dhe pse dipse se kisha vërë remë për para, por gjithë se si. Shpejtë kujtove dhe pas dy vitë që është publikuar. Ska më blemë, më mirë vonë se sa kur, Ljesa, më mirë vonë se sa kur. Ndërko, do të ndarim i tashmë për të folur për të rejatë më të fundi nga bota e showbizit dhe do të anisim e një lajmë i cili ka shokuar të gjithë, tek sa është mësuar pak, por më parë se baba i Kapital T është dhunuar në park gjatë mbrëmjes së ditës së djeshme nga disa persona të maskuar dhe këtë e ka bërë të ditur vet ai i cili është edhe presidenti i Federatës së Futbollit në Kosovë. Agimi, babai i Kapital T, Agim Ademi, ka treguar me anë një statusi në rrjetet sociale, në Facebook dhe ka shkruar, duke patur parasysh interesin e madh të dashamirëve dhe të opinionit publik pas raportimit për sulm fizik ndaj meje, fillimisht dua t'ju informoj se jam mirë, më shëndet dhe nuk bëhet fjalë për ndonjë lëndim, siç është raportuar. Është vërtet që rreth orës 8 jam sulmuar fizikisht nga persona të maskuar në parkun e Gërmis, aty ku çdo ditë praktikoj ecje dhe vrapim në natyrë. Persona të fjalë më sulmuan në mënyrë tinzare, por që fatmirësisht e kalova pa lëndime serioze. Lidhur me këtë rast është informuar dhe policia e Kosovës, e cila tashmë është duke kryer hetimet e saj. Shpresoj dhe besoj se shumë shpejt persona të tillë do të dalin përpara organeve të drejtësisë dhe do të marrin dënimin e merituar. Me respekt, Agim Ademi. Por të paktën ajo çfarë është e rëndësishme është fakti që ai është mirë me shëndet, nuk ka probleme madhore dhe mbi të gjitha aktualisht po besohet se për shkak të postit që ai mban, pra si presidenti i Federatës së Futbollit Kosovare, mund të ketë të bëjë ky sulm pikërisht për pozicionin që ai ka dhe pak kënaqësitë që mund të ketë midis personave që kanë lidhje me këtë profesion, me këtë punë. Nuk ka patur dëm më të mëdha që të ishte situata akoma edhe më serioze dhe vet zotria ka bërë atë status në rrjetet e tij sociale. Ndërkohë ne do të kalojmë pak tek Ami Ardi, tek Amarda Toska, e cila ka qenë ftuar tek Udina Magjistari ku ka treguar më në fund arsyen sepse nuk merr pjesë tek filmat e bashkëshortit të saj. Ermal Mamaçi, se pyetja që i bëhet më shpesh është që meqenëse Ermali bën film, producent, regjisor, aktor, gjitha bashkë, pse nuk merret asnjë rol? Dhe më në fund ka dhënë përgjigjen ku ka treguar. Ma kanë bërë shumë shpesh këtë pyetje, pse nuk kanë ndonjë nga filmat e Ermalit dhe përgjigja më vjen shumë spontanisht sepse nuk kam pse të jem. Ne kemi shumë të qartë punën e secilit dhe për më tepër që bashkëshorti ka atë pozicion. Është edhe producent i filmave të tij dhe nuk do doja kurrë që të merrej si emir qen që Ermali e ka në dorë ti bëj filmat vet, ja tani futi dhe Amin, herë tjetër do të jetë dhe djali, kështu që unë do e mendoja dy herë në një propozim nga Ermali se sa nga dikush tjetër. Por nuk e përjashtoj si mundësi, ai e ka dhe rruga është shumë e gjatë e kinematografisë, kështu që nuk i dihet. Nuk ka dashur që të komentohet për këtë pjesën që
si që përmëndja e vetë duke qënë se Ermali është producent, por mesa duke nuk ka përjashtuar si faktor ditë. Ndoshta e shohim shumë shpejt Amin edhe në rolin e aktores në një nga filmat e Ermalit. Ne të gjithë po presim që Amin të rikthehet o në ekran si moderatore ose në ndonjë projekt kinematografik si aktore. Të gjithë duam të shohim sërish Amin, por ama e dim shumë mirë që ajo është ngarkuar edhe me angazhimet e saj personale, ashtu siç ka thënë edhe në intervistën që sapo diskutuam në këtë moment. Ndërkohë do të ndalemi për të folur për Arban Osmanin, e cila është një nga personalitetet në qendër të vëmendjes aktualisht për shkak edhe të spektaklit që është duke mbajtur, që është Big Brother VIP. Së fundmi si rallëherë Arbana ka dhënë një intervistë dhe ka zbuluar shumë detaje në lidhje me këtë produksion, por edhe për sa i përket disa gjërave personale. Ajo ka realizuar në fakt një intervistë me gazetarin italian Massimo Galanto për TV Blog dhe është pyetur pak se si është duke ecur ky spektakël, se si po ndihet ajo që tashmë ka marrë edhe peshën si autore e programit, por mbi të gjithëve na ka bërë përshtypje kur ajo është pyetur në rast se do të merrte pjesë ajo në një edicion të Big Brother VIP apo jo, apo në një edicion të Big Brother. Dhe Arbana ka treguar se nuk do ta bënte asnjëherë këtë gjë. Them se jo, kam dy fëmijë nga të cilët nuk do mund të qëndroja kur larg as edhe për një ditë vetme. Kështu që Arbana na ka zbuluar se për shkak të familjes dhe partnerit dhe fëmijëve të saj, nuk do të mund ta merrte dot këtë angazhim. Teksa është pyetur më pas që konsiderohet si Alfonso Signorini e Shqipërisë, ajo i ka praktikisht i ka treguar të gjithëve se e vlerëson shumë dhe mbi të gjitha mënyrën se si ajo po krahasohet me një nga ikonat e medias italiane dhe televizionit italian, por në fund të ditës Arbana është prehur që Arbana more se ka gjithë jetën që e ndjek kjo Arbana. Po tash ta ndjeki dhe ta se si gjeti gjë. Arbana Osmani ka treguar se ndoshta ka akoma shumë punë për të arritur në ato nivele dhe në ato standarde, pavarësisht se neve dim shumë mirë që ajo është një nga moderatorët më të mira në Shqipëri. Më të mira, po, dhe nga më të dashurat për të gjithë ne. Ndërkohë Ardi dhe ke shënuar në kalendar ditën e sotme 20:00 ora 18:00 pasdite? Jo. Ta shënosh tani shpejt nëse nuk e ke brendë. Ja reminder direkt në telefon. Në orën 18:00, datën e sotme publikohet bashkëpunimi i shumë pritur nga Mike Getoar dhe Gjensila. Një sekond, ta bëjmë tani pru. Sot, në orën 18:00, data 20:00, bëhuni gati për bashkëpunimin e shumë pritur nga Gjensila, Keto Gjizi dhe Mike, sepse vjen Më Kati Jem. Më Kati Jem, një nga këngët që ja të gjithë me zi po e presin prej disa kohësh. Në fakt, kishim parë foto të ndryshme me këtë look kaq interesant të Gjensilës në profilin e saj të Instagramit. Si fillim u mendua se mund të ishte ndonjë photoshooting artistik, por jo, me sa duket ky është looku që këngëtarja ka përzgjedhur të ketë në këtë videoklip që pritet publikohet ditën e sotme. Si Tokyo. Kasa de Papel është komentuar dhe është krahasuar Gjensila. Ajo gjatë verës kujtojmë se pati edhe bashkëpunimin me Lumi Bi për këngën Prit Park, që në fakt ishte një nga këngët më të dëgjuara atë verës që lan pas, por kjo skena e klipit Ardit po komentohet shumë deri më tani në rrjet, sepse ai promo aq i shkurtër sa patë mundësi të ndishtin të gjithë, duket sikur fansat po e lidhin shumë me bashkëpunimin e Beyoncé dhe Jay-Z për këngën Ape Shit. Pra edhe lëvizjet që bëjnë balerinat, edhe veshjet që kanë, edhe ndriçimi, edhe ideja, po tani mbetet për të parë që mos bëjmë ato, mos dalin në konkluzione përpara kohë. Ta shohim me klipin sot dhe nesër këtu jemi në program për të bërë edhe krahasimet me klipin tjetër. Ndërkohë që këra fillon praktikisht është pothuaj se si Ape Shit. Jo, ngjason të klipi apo jo? Ngjason të klipi. Klipi të paktën kishte shumë skena të ngjashme me atë çfarë ka sjell Beyoncé së bashku me Jay-Z në monumentin e famshëm të kulturës dhe muzeun e famshëm që është ai i Louvre-it. Ndërkohë nga ana tjetër do të ndalemi për të folur pak për Elvara Gjatën, që i ka uruar ditëlindjen Valdri Sahitit, por që ka bërë xheloz që e pas ka uruar edhe Beyoncé. Një sagë e re praktikisht po na servire të këto momente teksa Elvara Gjata për ditëlindjen e Valdri Sahitit. Të dy e dim shumë mirë dhe të gjithë e dim shumë mirë që ata kanë një raport shumë të mirë me njëri tjetrin. Ka treguar dhe i ka uruar duke i thënë: "Lutem dhe uroj që të arrish në vendet të cilave ti u përket. Ne jemi të gjithë krenar për ty. Unë nuk mund të bëj një dhuratë më perfekte se sa miqësia që kemi sot. Një jetë bashkë e kurrë nuk u ndalëm të dua." Ka shkruar Elvana në urimin që ka bërë për Valdrin Sahitin, por më pas Beyoncé se ka publikuar Elvana ka publikuar një story e po thot vdekjen e dia, po që Beyoncé do më merrte dizajnerin dhe shokun e ngushtë Valdrin Sahiti se kisha menduar ndonjëherë. Ja ka nis dhe me shkruajt SMS tani: "Oi, drinky high love, how are you? Shko më i vajz na lëre hat," i thot Elvana Beyoncé. Tani të dy mbajnë si diva,
Kështu që është pasë normale. Pse jo Elvana? Mos të bësh dhe ti pjesë asaj shoqërie dhe pastaj të fillojë story të Elvana, Beyoncé, Jay-Z e Vanessa Raisi, ecë merre vesh pastaj se çfarë mund të bëjnë ato. Ndoshta në të ardhmen Elvana dhe Beyoncé mund të bëjnë një bashkëpunim. Shkova shumë larg, e di. Mos thuaj ato gjëra se direkt më bëhet një gjë këtu në stomak, se emocionohem. Nga zemra, emocionohem, domethënë imagjino sikur një të ardhme, qoftë ne po çfarë po ndodh domethënë, me hapësirën, me tokën, me gjitha këto mëra. Ne po dim akoma jemi real, a jemi ne të dy këtu apo si jemi? Kështu që edhe një bashkëpunim me Elvana Gjata dhe Beyoncé do të kishim dëshirë të gjithë në ëndrat tona të realizohej. Por tani do ndalim te një bashkëpunim që na ka shoqëruar për gjatë verës, pikërisht ai me Skida dhe Capital T Magji. Rikthehemi në Friend Zone dhe tani do ndalemi pak tek rrjetet tona sociale. Na ndiqni në faqen tonë zyrtare të Instagramit Friend Zone ABC dhe pse jo, na sugjeroni tema të ndryshme që keni dëshirë të diskutojmë pak më tepër këtu në program dhe gjithashtu mos harroni YouTube-in e ABC News Albania ku mund të bëni subscribe dhe të keni mundësi të shikoni të gjithë programacionin e ABC apo ato video që janë më tepër klikime, ardhit për shumë ato lajme të shpërthyese bombastike, ekskluzive që ka vetëm ABC-ja, por sigurisht. Sigurisht edhe tek playlist ta shkoni dhe Friend Zone dhe klikoni emisionin sa herë që ju dëshironi. Për që se jemi të këto klikime, të views, gjyra teknologjike me parë fjallë, ti e dhjerë ditë se ku ti kalon në stafeta të një. Faim dhjerë dhe Liesa, korespondent. Linja për dy. Linja për mua, do të ndarim të shmën të kapësirë e teknologjisë Friends Up për të marë përdicimet më të fundit që na vinë nga bota e teknologjisë. Dhe do të ndarim me një herë tek Apple që vetëm pak dit për parë, ose mësak dit në djeshme, mbajtë një event të tituluar Unleashed dhe na zbuluan produkt të më të reja të kompanisë. Është eventi i dytë për sa i përket Apple brenda një muaj, por këtë radhë prezantuan MacBook-ët e ri, Mac Mini dhe mbi të gjitha AirPods 3. Ajo çfarë na bëri përshtypje të gjithëve është se tashmë MacBook-u ka rikthyer edhe variantin 16-inch, që ka një ekran më të madh dhe ka bateri akoma edhe më të përmirësuar. Ajo çfarë duhet të diskutuar tjetër është procesori i ri që është integruar në këto MacBook, që janë dy të tillë në fakt, që është M1 Max dhe M1 Pro. Se cili gjendet në të dyja modelet praktikisht, mund ta merrni këtë doni. Njëri është më i shpejt dhe ka një normalisht shpejtësi më të madhe, tjetri është më vërtet shumë i shpejt, por ka një reduktim për sa i përket shpejtësisë dhe cilësisë që ofron nga ana grafike. Thënë kjo, të dy laptopët do të vinë duke filluar nga $1800 e duke shkuar deri në $2500, pra ka një çmim relativisht shumë lartë, por flasim këtu për modelin 14-inch që fillon nga $1800 dhe modelin 16-inch që fillon nga $2500. Ndërkohë, nga ana tjetër, AirPods 3, të cilat u prezantuan, do të kenë çmimin $179 për gjithë ata të cilët duan të kenë kufjet më të fundit nga ky brand mjaft i njohur. Për të ndalur tashmë tek Google që ka prezantuar smartphone-in e tyre më të ri të shumë priturin Google Pixel 6 dhe Google Pixel 6 Pro. Në fakt, ka patur shumë polemika rreth këtij smartphone-i dhe mbi të gjitha rreth modelit që vetë Google ka prezantuar. Nuk dihet ende në rast se do të jetë aq, le të themi kështu, i mirë sa që pretendojnë, sepse nga raportimet e para duket sikur po ka probleme kjo edhe për shkak se Google ka integruar tashmë procesorin e tyre, ashtu siç ka bërë edhe Apple për vite me radhë në smartphone-et e iPhone-it, por mbetet për të parë se çfarë do të ndodhë në muajt në vijim dhe se si do të komportohet ky smartphone edhe në treg. Ndërkohë do të ndalemi tashmë tek Redmi, është një degë Xiaomi, e cila ka prezantuar edhe kjo smartphone-et e saj më të rinj, Redmi 11 dhe Redmi 11 Pro. Janë telefona me vërtet shumë të mirë, mbarojnë punën praktikisht dhe kanë një çmim goxha buxhetor. Për sa i përket Redmi 11 versionit të thjeshtë, pra bazë fillon nga $180 dhe për sa i përket modelit Pro fillon nga $250. Specifikimet janë goxha impresionuese, teksa ka një bateri mbi 4700 mAh. Kamerat janë goxha të mira me një rezolucion që arrin deri në 64 megapiksel, por në fund të ditës dihet që për sa i përket telefonave buxhetore është një zgjedhje optimale për gjithë ju të cilët kërkoni diçka ndryshe në treg. Dhe meqense jemi tek Xiaomi, do të ndalim në shkurtimisht te kompania kineze, e cila për vetë faktin që prezantoi konceptin e tyre të një makine që do të vinë në vitin 2024, arriti që të kishte një ngritje të aksioneve në vlerën e 5%. Mendohet se kompania nga fillimi i vitit 2024 do të sjellë makinën e saj të parë elektrike dhe mbi të gjitha në një mbledhje e cila po bëhesh midis zhvilluesve dhe investitorëve të ndryshëm në të gjithë botën, treguan se do të investojnë rreth $10 miliard në 10 vitet e ardhshme për të patur këtë koncept të realizuar dhe për ta përmirësuar në vazhdimësi. Ndërkohë do të ndalemi pak tashmë tek një studim i bërë nga Universiteti i Harvardit që na tregon se universit siç ne
ne e njohim, mund të jetë një krijim kompjuterik, Ljesa. Sepse e thamë edhe pak më parë në fakt. Mesa duke studiuës të ndryshëm të Harvardit kanë cilësuar se duke patur parasysh të gjitha të dhënat që ne aktualisht zotrojmë për sa i përket universit siç ne e njohim, kjo mund të vijë dhe mund të çojë në këtë rezultat. Përderisa universi ynë ka një gjeometri të sheshtë me energji neto zero, një civilizim tepër i avancuar mund të ketë zhvilluar një teknologji që krijoi këtë univers të ri, ka shkruar për një nga shkrimtarët që quhet Loeb. Dhe mesa duke teori të tilla vazhdojnë të marrin dhe në akoma edhe më shumë vita ditës ashtu siç vazhdojnë të marrin dhe në teoritë të cilat mendojnë se ne jemi pasardhës të një civilizimi shumë më të përparuar, shumë të avancuar, por që për arsye nga më të ndryshmet janë zhdukur ose kanë ikur me anije kozmike jashtë. Çfarë nuk po dëgjoj më ardhi kohë të fundit edhe për sa i përket teknologjisë, edhe për sa i përket rreve më të fundit dhe madje një lajm që më vjen tani shumë shpejt që jemi në mbyllje, një nga aplikimet për pasaportë që ka bërë Michael Jackson po kushton $75,000 dhe ka dalë në Ankander dit për gjithë ata që janë adhurues të mbretit të popit. Dhe meqense e përmendëm pak Michael Jackson, me këtë do ta mbyllim programin ditën e sotme. Mos harroni, takohemi përsëri nesër. Mirupafshim. Mirupafshim gjithëve.